minuto. Doktor, jena më kise 90-ën. Për këtë kom martu. Kur dëgjova Dumanin, që Duman atë krye prokurorin. Dhe Dumdumi, pra, si doni, se kom problem fare. S'kom pas pyki se shatë vjeqe, jo të shi. Dhe, kur dëgjova dhe që ta, që mendojmë ne, e aprovon gjykata, më kujtu hetusi im, Dhimit të Shkodani. Që më thanë zyrt vetë, i dënohesh 10 vjet. U thosh ka drejtësi, thosh dënohesh ti mu. Shkoj në drejtësi, morë 10 vjet. Me i fjallë të shi nuk dunë as avokatët, as gjyqtarët, se as gjëmë le kotë. Kena vëmë Dumanin. Pra ne, doktor, ka arë koha për një kryengritje të amon, kryengritje popullore të amon. Nuk rëzohën të me lafe, duke dalë të rrugë. Duhë sakrificë. Liria nuk vje pa gjakë. Ta ne ju të kërë atë isurin që më tha shefi që për atë në Tropoj. Ku isha me zhduke pasu e bore, më sa urellet jenë në Tropoj, në Kornaj, bilës kam qenë. Edhe në orën, 12 e gjysë, në thonë vejë radio, në edhe në radio vetë, do ketë një mesaj shumë fort të poplit. E vuno, ishë një 23 vetë ato. Edhe, ta e fëti që më përhoqa, fillu një gjithë duke qa. Kuto, kashin për me, jo për më përhoqën. Dhe i thonë, dhe i thonë, i thonë atik një, o shky, thonë, kjo ka qenë spash, thonë, po, kjo ka qenë spash, thonë, kjo ka qenë spash, thonë, pa ne, vazhdojnë, a e fillin gjithë të qeshë. 12 lekë për ditë punë, a e për ti, do thëshin. A ty për aty në sekundë, se 12 lekë për ditë punë e meshin, i ke gjallë ato Kërnajës. Kështë më vete që i tha shefit. Ndërsa për doktorin, do të më servifu gjithë shka. Dhe me këto ambasadorët, me këto ambasadorët, e huaj, që kena neve. Dela jo, del 5 ambasador darin, dënojmë dhunën në bashki. Po të dënojë ato 5 dënë e, ma se dënojë poplin. Se 70% poplin të dënojë dëjësin. 70 nuk e dunë, 30 e dunë. Që që popli është me ne, është me Berishën, nuk është me këto maskaj. Ro Berishën! Berishën!